ky autobus i trafikut urban sot ka një destinacion jos të zakonshëm, prandaj edhe udhimi po bëhet në përcjellën e policisë dhe ambulancës. Me të pobartën banorët e shtëpis për të mushuar në Prishtinë, të cilët dy natët e fundit i kaluan në një hotel të kryeqytetit. Kjo pasi që mbrëmjen e SH-s, objekti këtij institucioni u përfshin nga zjarri dhe ata u desh të evakuohen për t'i shpërtuar fatkeqësisë. Kthimi padyshim solli edhe gëzimin te këta persona të shtyrë në mosh. Apo mendon që ju apo mendon që ja kanë rregulluar ana? Jo, se di. Se di ja kanë rregulluar. Çka ju kanë thonë ata? E një moshuar tjetër falenderim të veçantë ka për zjarfiksit që i shpëtuan në natën kritike. Se kemi pas lehtë, se kemi zjarfiksit në kanë ditë mu për me zbrit për shkallëve. Nuk mu ishme se jemi kanë në blokon për tymit. Për tymit. Edhe, po e falenderojmë zjarfiksit. Emocionuar ishte edhe drejtoresha këtij institucioni, e cila qau nga gëzimi kur doli ti preste banorët. Ç'i spondjesh tash po kthehen? Po. Ajo vazhdoi t'i ndihmonte gjithë banorët, duke treguar edhe përgatitjet që bën për t'i rikthyer ata në shtëpi. Ne kemi rrahtu vendin, domethënë, aku, besoj që akomodimi ka me kon shumë mirë. Edhe në baldim si kemi me punu prapë me pastru një rëgullu. Ne kemi përgabit me shta shalak, kemi të hymi adhe pak me pastru të shkate shkate. Do me thonë kanë mu vendos këtë këtë ndërtjesën nejtë ashti, do me thonë ja kemi rëgullu me qëta pa problem, një qështë. Dime motivim për të mëshuarit ofruan edhe shoferi e kondukteri i trafikut urban. Shoferi Hysen Mavriqi tregon eksperiencën gjatë transportit. Gjatë rrugëtimit mirë kena kaluar, jena mundu me ndihmu sa kena pas mundësi. Për cilët policisë kena qenë, kështu që çdo sen ka shkuar në rregull. Inshallah nuk ndodh më zoti ndihmon. Zjarrin asaj nate dy shohët se shkaktoi me cigare nga pakujdesia njëri nga banorët e palëvëshëm të kësaj shtëpie.